Të 25 minutë që parë, është jo skuadra që po mendojmë të hedhim në kampionat, dhe që bëri shumë mirë, ju e patë, për pos pjesët që lashe i skuadra agresive, kurse 25 minutë që i dytë është ajo që ka ju thash, ai 25 minutë që ka ju thash në bas deshës një fildit, integrimi lojtarëve të rinj me skuadrën. Gjë që nuk më pëlqeu dhe nuk ishte ashtu siç duhet, sepse ju thash integrimi këtyre të rinjve duhet të jetë gradual dhe duhet të jetë i avasht. Duke qenë se duhet të jetë i avasht, duhet të jemi edhe të kujdesshëm. U bën disa gabime individuale, por janë gjëra që ndodhin dhe besoj se do t'i përmirësojnë në stërvitje. Janë të rinjë dhe duhet që të integrohen gradualisht për t'u larguar nga presioni i rezultatit, apo i skuadrës, apo e asaj që ka do t'i sjellë më mbrapa në karierën e tyre, dhe besoj duke u stërvitur, duke u përmirësuar të kjo pjesë, do të rriten edhe më tepër. Shpejtësia e lojës ishte në nivellet e duhura, agresiviteti nuk ishte ai duri në 20 minutat e para, sepse kërkova e skuadrës edhe i thash që duhen ndër skuadrat të tila si Laçi, kur ka një ngjeshje në një tretat e tyre, agresiviteti duhet jetë i madhe, shpejtësia e topit duhet jetë i madhe gjithashtu. E rritëm volumin e lojës në pas 20 minutave dhe shënuam dhe gol me një aksion me stacione dhe i rrjedhshëm, edhe besoj që dita pas dite po kemi përmirësim, edhe pse mund të shikojmë ndeshje nga mas ndeshjeje ndonjë lëvizje të vogël në skuadrë, po çka ishte thashë rëndësishme ishte ato 45 minuta të para për skuadrën që ishin okay. Sala bëri shumë mirë, Alivoda gjithashtu, Darko Dodev bëri mirë, Gruda në disa momente. Ajo që duhet përmirësojmë, thashë është janë edhe disa lojtarë tjerë si Pusi dhe Delaj, apo dhe Aron Rrugaj që u fut portieri, që ti kemi në vazhdimësi lojtarë për të marrë edhe ata minuta në kampionat. Por çka është rëndësishme është për këta është që të përmirësojnë nga ana individuale dhe të jenë pjesë rëndësishme edhe skuadrës.